Mirëmbrëma shikues të emisionit Night Show. Përshëndetje pra nga gjithë stafi emisionit Night Show, pra nga Ziko TV HD. Falënderojmë shumë sponsorin ton General Motor Club nga Xhilani, një diskotekë shumë e mirë, një diskotekë për të ardhmen që ju do të kaloni shumë mbrëmje të mirë aty. Falënderojmë shumë për restorant Natyra Allë në Golem, një restorant shumë i mirë që është në mbështetje si programit ton emisionit Night Show. Gjithashtu falënderojmë shumë kompaninë Arsikolla që është në mbështetje dhe sponsor i ri emisionit ton dhe Fluidin. Falënderojmë Hotel Kristalin që po e xhirojmë programin me musafirin e radhës, me këngëtarin si special nga Amerika në vjen emisionin ton Night Show. Unë thom shpesh i madhi, i respektuemi, falënderojmë shumë që ka pranuar ftesën të jenë në emisionin ton Night Show. Pseudonimin Remi, do ta kuptoni si ka emrin, mbi emrin, pse jo. Mirëmbrëma Remi. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi në emisionin me radhës, përshëndetëm sponsorin ton Meteorin. A vore tash? U bënë moderatorin? Jam i lirë me një gusht. Nga se i lirë me përshëndetje si të madhin, ta dini pse ka thonë i madhin. Mirëmbrëma të gjithëve, shpresoj që do të kalojmë një mbrëmje të bukur. E kemi një moderator jashtëzakonisht me eksperiencë të madhe. Jam shumë i kënaqur që më keftuar e lirë të përshëndes edhe ty dhe të gjithë juve shikues të nderuar të këtij televizioni të mrekullueshëm. Welcome Remi. Oh, welcome. You welcome patch të ne. Remi është një arsye shumë e madhe. Tash në fillim të emisionit premier e klipit, jetu punuar dy klipe. Cowboy Xhema. Shkoj New Jersey. Shkoj New Jersey. Ka u bëgjema, shkoj New Jersey, një kërë sonë me blej. E së shkoj ka u bëgjema, për shkoj vane. Meta që të. Rebi pak për shikusit e emisionit tonë. Emrin? Remzi Jakupi, djali i fetis të lutës të Jakupit dëdiqve. Dëdiqve? Po, dëdiqve. Na jena familja Dedaj, vinë nga Medvegja. Medvegja është quajtë për para dëdiqve. Si pas emnit familjes tonë, se na jena atë partë që kena kriju Medvegjin faktikisht. Dhe pas taj kër e kanë marë sërbë për si, për atër e kanë ndru emrin Medvegj, të gjitha tokat ku janë tash fabrika, komuna, Medvegjës, janë tokat tona, të familjes Jakupi dhe të familjes Jashar. Jemi pasarësit edhe kushërit njerëzve që populli shqiptarin gjelë, si Veli Deda, cili ka formua ushtrinë kombëtare në Shqipëri, për pak ma djetrit, pej matrive, Gani Jashari është doktor shkenceve në amine fizikës, profesor në fakultetin në Universitetin e Kosovës, baba jam Feti Jakupi, personi cili ka qelë shkollat shqiptare në komunën e Medvegjës, e ta është unë e dola këngëtarë, një pëtime. Remi, po jeton në shtetet bashkuarët Amerikës, apo më shërë Barack Obama një që? Të kohëmi kare për nëjë partit basketbolit, po lunë mira i dresë. Që sa ku, Remi, jeton në Amerikë, shiku të intereson? Prej luftës, unë prej luftës si shumica shqiptarëve nga Kosova që këna qenë në të kohë, kena dalë Macedoni, përshëndes shumë familjen Kaba, familjen e zotri Rifat Kabës edhe Hatip Kabës, që na kanë mirëpritë në Macedoni dhe kena qenë strehuar në hotelin e tyne, në Hotel Joni. Dhe besoni që ishte një ndjenjë njash zakonisht e të quditshme kur dikusht prit aqë mirë, a nuk i ideja kime pas rast me jakëthyt mirë. Dhe ishme në të qëndrum aty, një kohë besojnë një muaj dita diçka që ashtu dhe në uafru mundësia me shku në Amerikë nga se Amerika i ka kontaktu të gjithë shqiptarë që kanë qenë në Amerikë me ofertë nëse kanë dikën në Macedoni që mujnë me dhonë emrat e tyne me në faktikisht me sponsoru për me arë në shtetet e bashkuarat Amerikës. Unë i kom pasë dy djemë të agjës atje Hamitin edhe Azemin dhe ata kanë qitë emrin tem, më kanë thirë telefon në Hotel Joni, ambasada Amerikës, apo në vërtet organizata IRC, cilë o marë me ata,
Dhe kom shku në Amerikë vetëm për hirë që me shkarku pak familjen Kaba, se ishte plot hoteli me refugjat nga Kosova. Edhe, thashtë të shfryzoj rastin, i takoj djemë të Migjes në Amerikë, këna shku deri sa të qetësohet situata. Po Amerika ka një të mirë ose një të keqë që të pritë mirë. Dhe ashtu na prej ditin 1999, unë me familje time jena shku për mu këthy dhe ende jena me një mënyrë duke u këthy, po 15 viteve që kalu. Remi, që sa keni fillu mu marrë me muzikë? Me fitu pare prej muzikës, kom fillu prej vitit 1980. Po me këndu, që ishi vogullin e 5 vjetë, 6 vjetë, shkojshme me familje në pushime, në deti. Ka qenë një rast interesant, baba jam që të regonë, thot, na hu Remi, në për restorant, ka është, ta është lëp, ku shkoj, qa shkoj, dhe veç kërë e kom një një zoh, në spikera të knu një zoh i fëmijut. Unë e kom shku të orkestrat edhe i kom kërku me knu. Ma kanë dhonë një karik, ja kom njësë me këndu edhe, ashtu më ka gjeta, ja, të muzika ku ka shku. Të kujtot kënë nga pare? Kënë nga pare cilën e kum këndu, cilën e kum mësu, a cilën e kum komponu. Cilën e ke mësu? Kënë nga pare që kum mësu kënë Ej, mora pushke në rashtere, ka gjeta qike në tu i latesha. E ke gjeta qike në tu i latesha? Korja, këto të dajten, e moj men të dajten dhe gjeshë në atërë edhe. Dhe për kastaforat vjetër dhe si të piju në tari. Ka shkoj shmindeti në atë kom, edhe u konë gjithë interesant se ka pahin kryt është qysh me vo muziken. Gjeta qike në tu i latesha, o që kam që i dreqi, jo vete preka, tindrërin, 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 tindrërin. Rëmi, baba, tindrërin, që ka është? Aj, është muzika. Një kongë e paharushme, edhe sot, ka boj gjemë. Shumë është interesant edhe ati tregimit të asaj kongës që shu baja kongë, që shka ardhë ideja dheri aty. Unë i kom miqt nga baja Sjarinis, dhe me thonë femra që mi ka bo 3.000 është nga baja Sjarinis, bashkëshortja i me Vjolca e Kupi, qika e Malis Hajdari dhe Oza Hajdari. Ta është babgjyshi i ndjeri, masi ja fillova unë me qenë pak i popularizum në për media, tha kishte qenë mirë me këndu një kongë për bajë Sjarinës. Dhe unë ashtu nga respekti, mërë si shumë idej pa lidhje, për të isha me ledhësha së është koha e kur kanë këndu për Ereniku, Klumpë Nacina, Uqel Shkolla, Uqel Fabrika, zdia të kujtonë edhe ty ato kongë në për këse, po e respektova dhe shpo, tha është mirë, tha bajën e Sjarinës, se gejzerin me përmen, tha shpo. Po mire ki je, po vetë me edhe është ku, qëfar i dheje pali. Pas taj, gjallit tina mas një vitja, diçka që ështu, në për konviktet të shkollave të mesme, kanë pas një farë parodi, ka u e gjej, ma shkoj një gjerëzi, pak një tekst me qësit tematike, edhe me ofra një dhejnë, thështë kështë qenë mirë me bo një përpunim të asaj kongës, fillu me bo kongës, strofe e po, strofe e dytë, kur ka dalë të strofe e tretë, ka u bojës po dureshin pa të bane i shërë, ma mirë tri në bojës jarinë, s'lona në rgezerë, ja plocova dëshirën, edhe bërgjyshit, edhe miqve, edhe gruës, edhe tash vetëm rahat, pa dule dhe konga mirë. Remeki shumë kongë ti ngjizume, punon me njerëz profesional, punon me autor, kantautor, muzicin të atë mirë, thamë fillim që jetu i punu 3 klipe të reja për adhurusit të zhandrit tëndë. Mon shpak me na folë për klipet që ki punu, me këndë? Unë zakonisht i bëj këndë vetë, mirë po jam i vedishëm që une e di sa nuk di. Edhe në këtë kohë kur jam në Amerikë, unë jam shumë i vedishëm që ndoshta nuk ja qëlloj tematikave cilat janë aktuale në Kosovë, prandaj ja besoj shokëve të mi shumë të mirë, si qysh janë Nilir Berani, Avni Qaili, në këtë rast për këto kongë të reja, Valton Beqiri po ashtu, dhe
klipin që po sa e shikuat, këngën pa status se ka bo, e ka komponu dhe tekstin e ka shkru Avni Çaj. Kurse videoklipin tjetër që jem të punu, nuk do ta zbuloj titullin se ka herë po një tematik pa e shfrytzuar, po shfrytëzohet shumë shpejt. Ilir Berani ka bo këngën, kurse këngën e tretë të këmbo unë, Valton Beqiri do të banë aranjmanë. Po flasëm pak për klipin posa e panë shikusit premier të këne, në emisionin tonë, je dojë kënashtë? Shumë, shumë, këmë hasë një produksion jashtë zakonisht e mirë, do të jam shumë talentum, shumë kreativ, Mirton Gjekaj nga Music Box, ajta e kanë faktikisht Music Production kompania, po kanë edhe Music Box TV kanalin në kujtes. Shumë me tregu drejt vërtetën, kanë bo ma shumë se sa kom prit. Edhe besoj që kena me pas një bashkëpunim ma gjatë. Remi është fështirë më marrë me muzikë. Sa keni fështirë, sa keni pas fështirë dhere me ali dhe këtu ku jeni? Nga kush ke pas për kraje? Është fështirë me u marrë me muzikë nëse më varësh prej tjerëve totale. Në rast të emin, unë e kum pas fatin që i boj këngë të shumicën vetë, se ato është shpenzimi maj madhë për këngëtarët që nuk i bojnë, se komponimi dhe teksti tash bagi kushtojnë shtrajt. Unë fillimin, hera e parë jam paraqit në skenën shqiptare 1993. Albumin e parë ka pa bo Naim Krasniqi. E kum shit kerrin për me bo albumin e parë. Nuk e kanë ditë as baba, as nana, as kërkush në shpi. Jam dalë, e kum shit kerrin 4.000 franga. Atëherë, jam marrë të shpia, në vërtet jam marrë në Prishtinë, e kum bo pazar me Naim Krasniqin albumin e parë. Jam këthy të shpia, kum të regu që e kum shit kerrin. Qysh e ka shit kerrin, kujna shit e kerrin, është e kum shit në farë miku tonë dhe familjarë qazimi. Ku jenë paret, është që paret. Ku jenë tjerat, është e kum bo pazar me incizu një album. Ku qa me bo, me këndu. Kongën dush me pos hobi. Në djali me iqë, së mërtet, kushtëri jemi ka u bëgjema që e përmene ma ere. Smalja kupi mollë, bëj ka i gare me muti, ke mujtë 4-5 ma mi blime që to pare. Thash, okej, edhe ashtu fillova, shqyrë zoti, baba u kam su gjithë, kur të punoj, shpunoj me matë mirë. Edhe për gjësi, njëtën tonë edhe ke djale, epe maksimumin bënë e mas mirë ti që të mundesh. Edhe nëse je hajnë, bënë hajnë maj mirë, nëse je kryetarë, bënë kryetarë maj mirë. Kur të bësh maksimumin, atëherë rezultati ose vjen, ose ti nuk je për qatë punë edhe u krypë. A me ndonë rëme që kja rritë synimin të këndime aty ku ke pas? Unë besoj që këmë donë maksimumin gjithë. Për shikust e televizionit Ziko, për shembl në momentin kërë jëmë konë maj famshmin në karierën time, kohën e Kaubo Gjemës dhe Valle Kosovare para Kaubo Gjemës 1995, unë e këmë shku të profesor Ahmed Dërguti, profesor i vokalit, edhe këmë kërku orë private me marë. Ashtë një profesor cilin nuk dërgjë me dhonë orë private, po unë e këmë shku të edhe i këmë tregu të është zotri profesor të shune me këtë këndim që e kam, jam ka fitoj mirë dhe jam ka popularizohë ma shumë e ma shumë. Por unë e di që ka diçka ma shumë se ajo që e ka. Dhaj me tregoj një tregim tina që ishte lidhën me këtë, tha, unë e përpranoj me dhënë të jorë private, tha vetëm për shkak që profesori im, ka pas një profesor nga Budapesti, një Ungarez, cili ka pas 65 vjetë kër e ka marë zëtëri Ahmetin si nëzansë, edhe i ka thonë, është këngëtari njoftën media evropiane për klasikë, dhe i ka thonë, Ahmet, unë i këmë bo 65 vitet ashtë, dhe e studiaj këndimin rrëth dikun 45 vite, 47. Ta shtë i di me kënu.
po tash nuk po muj mo. Dhe me thënë që këndimi është gjithmonë ka vend kur mu me mësu hala me dhënë diçka ma bukë. Unë e gjithmonë e kom dhënë maksimumin, por ende ka vend ku me rindërtu ose me zbukuru ma shumë. Në Remek ishe me lënë profesionin e muzikës mu marrë me politikë? Këndone? Kur, ja. Politika është një lami që fatë keqësisht neve shqiptarve në shkon keq, se besoj për pare që shkanë thonë tonë, nuk dina me rajtë. E në politikë duhet me cenë shumë pak, që thonë, pakuriz, mu ridrejtu ashtu që shë dënë politika me vo. Këndimi është muzika është diçka që shërën plagët, politika është diçka që kryon plagët. Me shumë yjet e stradës, Remi qëndron shumë mirë. Me cilin prej këngëtarëve, Remi, apo këngëtareve, qëndron mas mirë? Mund është me përmen, nëse nuk të dojnë tjertë. Ata e din krejtë që në me të gjithë e qaj mirë. Po, vode, zakonisht me tregu të vërtetën, në keshtet ka herë kur parashtrohet kjo pyetje disa këngëtarëve dhe janë isin me mund dëgjua emrat e këngëtarëve cilët janë aktual për qatë momentin. A e din që kur njën e tjetërin se në kanë thirë, a dalim të pim ka i kafe, a dikun, po janë taku dikun, që ato edhe kanë najtë edhe matë mirin shok e kom Michael Jacksonin, a këtë ati se kanë najtë koncertin, a diska. Po mirë, po unë e kom me të gjithë e kom mirë, po me ata që dal me pi kafe, kom muhabet që nuk në argjohen muhabetit, kur është mas pari Sina Vlas Aliju, Vlezrit Aliju, perej Shkupit, Afrimu Qici, Gili Eliri, Naima Bazi Mihrija, Adelina Ismaili, Manja, Nana Esajna, kemi të pushtu një mabet prej viteve, 90-a, e shumë të tjerë. Kushtë, ma letë kishtë të qenë ti me përmenë emri, në në me të regua, kom shoka se kom, me të vërtet me gjithë e kom. Sina Vlas Aliju, po mdo këtë ti e ma jafë. Po jemi, kemi do pika. Kompo vetë do të shkrua, jetë që u përgjumë. Do pika të përbash të kena. Mas fari në lidhë mi qasia, se gratë të dy t'i kena prej bojës jarinës, edhe jonë kusherina, edhe mës me dash me kanë shokë, s'kem qari pa kanë shokë. Remi, nuk pohim me folit, po tha për vojnë sekretat të dy klipet. Po, titullin muna me bo... Jo titullin, po bashkëpunim, da një bashkëpunim... Bashkëpunim Ilir Berani, prapë produksioni M-Production me Mirton Gjekaj. Ki ndo një duet? Ba... Duet është konga e tretë, do të këshyrem, a do të realizohet komplet, se janë do momente kur kushmunit me hi, po është... Plani është mu bo me... Faktikisht është trio, se unë edhe Afrim Mëqicje dhe Gold AG. Është... Trio. Një trio me bërë një bashkëpunim, tekstin e kumbohone, tekstin e pjesës Tarjanit, Gold AG, e bënaj, normal, Valton Beqiri dhe ta bënë aranjmanin, dhe ta shkëshyrim, a do të mund të komi bashkë mi këndu të gjithat mi pregatit. Amerika sigurisht po të përqenë që po jeton Amerikë? Ashtë pikpytje, unë e kam një thanja, thëmë, mës ta kisha provu, kisha pasë shumë qefë. Po, kur të aprovojsh Amerikën, Amerika ka një gjëtë qëdiqme që të ja pak edhe ty të pëlqen, e arritë atë. Sa të arritë që atë, se të dhënë të arritë që atë dhe këthejna. Sa të arritë që atë të cilët edhe një dherë të jetër, mundë është që ta me bo. E në shqiptarë të kena një të mirë që familjarisht jena të lidhën krejtë, edhe një fatë këtësi që kur nuk jena komplet familja në regullë. Është dikush mirë, për dikush tjetër është maketësja dhe qëka, dhe qëtë ka venë kujna mindimë. Ne kur këna arritë në Amerikë, mas dy jove Amerikëna i ka ba letrat, jena kanë të barabartë me gjithë Amerikanë që ka lindë në Amerikë, vetëm s'kena pas drejtë me votu edhe me qenë prezident. Atëherë këna thonë, okej, dy jove ditë e morëm atë një farë social security në mërë qekënë. Në kanë thonë, mas dy viteve mërë një green card, edhe onë të është puna që jem këngëtarë, mas pari, kur jem njësë për Macedonisë, të në konë, këmë thonë, nuk du me shku atje nëse s'moj me levizë, se kom nevoj për levizjet lirë. Të marëm green kartën, se moj me otu ma letë, për me këndune për Evropën e për ku do qenë shqiptarë.
Na u ka ofru puna me studiu atje, jena hi në fakultet edhe unë edhe gruja, bashkëshortja, femra, shvalerka, që shdo që të thirëm, qa esh njëti përsa, violca, edhe kena studiu, e kena kry, hajtë të shtebojmë edhe të ofru një punë atë. 5 vite, bëni në shtetës Amerikanë. Ok, të krym fakultetin, bëmi në shtetës edhe këthejmi. Mundeni me bleni shpi. Hajtë e blejmë shpin, e shesëm shpin, e këthejmë në Amerikë. Si thashtë edhe më herë, të bonë 15 vitën e ndajena. Aktivitetet, Remi, në Amerikë, edhe me muzikë, edhe atje mirësh? Po. Ashtë, a ka dorsme? Është një gjaj interesante që kërë këmë shku në Amerikë, arë dhe Flerën Boshnjaku me mu. Kena qenë kuj shi këtu në Prishtinë edhe njëna taku në Macedonijë, në u ka lidhë ashtë të puna që njëna shku njëtë në kohë në Amerikë. Tash Florenti e ka të gjithë një person, një djallë të ri nga Prizreni, Elvin Shehu, cili ishte interesuar me punu me muzikë dhe me marrë me produksion, dhe ka fillu Florenti me bo aranjmane për të në studion Shpitina. Aje ka kriju studion në podrom të Shpistina dhe ka qenë një studio shumë i mirë, dhe une me Florentin e kena bo albumin tem, ka marrë malli që ujtë atëherë në vitin 2000 është botu. Mirë po, ka ra puna që në qatë shpi e këmë leon edhe ta është jetërin në qatë shpi ku e kena bo në albumin me Florentin. Atëherë i lakmu e shmi sa djallirije, pas ka shpi në mirë në vend mirë, erdhë puna u gjëvëcjelin punë që shdo dhe në atë shpi ju në jetoj me muzikë, atëherë i jena marrë të në kohën bashkë me Florentin e përdazma. Amerika ka Unë e them në Amerikë, këngëtarit që ka sukses në Amerikë ka sukses në gjithë Shqiptari. Se në Amerikë ka Shqiptarë nga gjithë atrevat Shqiptarë. Dhe nëse atjet njohin të gjithë, atëherë ti i ki punë të mirë se s'ki problem. Se dikon e nxaj, shembol, jugu i Shqipërisë shumë pak këngëtarë nga Kosova në nxaj, veri ju i Shqipërisë në nxaj ma shumë se kjene pak matë përbashtë. Kurse në Amerikë i nga Malësia, nga Macedonia, nga Shqipëria, të gjitha trevat të kanë aty. Me Florentin në ka shku puna mirë se naftojshin gjithka. Ka shqiptar shumë dhe gjithë tënë vitit ka aktivitetet darzmave ose ahenjive ndryshme. Dhe një kohë që bisedu ma heret që the ke pauzua, vërtet ishte problemi që ishmi nëzonë të në kohën atje dhe nuk më risha me ardhë. Ka për me marë pjesën e përdarzma, në përmrami, po CD-ja të videoklipet ti që ishme mirë, po su shpëndajshë që ashtë të qështë duhet edhe betë ke punë pak zhakë. Remi, ki me ndu njëherë, ki planifiku njëherë, e përmend edhe maherë të ta që i kom me mend më këthy në Kosovë, ke vendos njëherë me thonë stop më armi e tu Kosovës. E lash telefonin atje se ta kisha të regu në porosi para 3 dite që ja kom që gru, së tash, a tha mërmenja të kthejmi në Kosovë? A tha kuku jo? Jo, tha, gjema një punë, pse jo? Në dërë të jetë është, ajo është të nanë familje është në të që është të në kohën e praneshme. Kur po kthejmi, a do të kthejmi. Po qka do të bojmë që është ja bojmë, po me të vërtet, koha hecë te për shpet në Ameri. Tash po e qujnë me një fjallë tjetër VIP. A qunë vetë në VIP? Remi? Nuk, me të vërtet, do të tregoj ashtu që është mendojone, mos ma marin për të keqe kur kush as kolekt, as kur kush. Ne si Kosovë jena e stradë te për e vogull për me konsideru vetën VIP, se VIP dhe me thonë VIP, very special person, është person që je diçka jashtë zakonisht për tjerve, na nuk jemi jashtë zakonisht për tjerve, neve na shë populli kudo, mundet kafeq, mundet ndarëzë, mundet ndekë, mundet, nuk jemi na dikush, nuk e kemi na një Hollywood, një Beverly Hills që jetojnë, veç yjet e sënë hekur kushat jemi po ati, na jemi njerës si gjithë tjerë. A ndodhë të njerëzit që të shojnë në për ekranë televizive, në për mbramje, në për... A ndodhë me të pa, jetë dykun të pikafe në Kosovë, dhe ty, a që i remi, a ka mundësi në i foto dhe ishë? Ndodhë, po ajo është, po thëmë, ajo është doli që ndodhë Kosovë, nuk i ndodhë kur dykun e ne aktorit apo ne këngëtarit në për Amerikë. Se në atë kafe ku shkoj në jetë, s'munë me hi ata që kanë qefë më fotografu, po hi në ata që janë njëtë në këtë anë kamerës. Po, që ka i në horoskopën? Shqetar. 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 A je i knaqë në horoskop? A jam i knaqë? Po.
S'kam pas zgjedhje. S'kam pas zgjedhje. Zakonisht këngëtarët e remi flajnë që shumë. U flajnë pak. Unë flajnë pak. E kam 5 orë, 6 maksimum, se ja fillon, zdi asu në qyshe, qka tek, për që ja fillon me mëdhim të shpina shumë. Edhe kërcjohëm, nga gjumi, kërcjohëm, levizi pak poshte për petë, menë me njëherë, ndodhin raste kër jam shumë i lodhën, mas mramive ka ere kur ndodhin natë pas natës, po bëj ka e gare në shok jemi dhe kësë ka ma mirë se mu afru në ato raste, afer krevetit e mi më shu boks vetës, e qëtë nuk ka ato dhe flenë. A për cilë seriale, Remi? Seriale humoristike, unë e kom qërë gjithmonë komedi. Unë e dhe që shë kam një farë filozofie që mjaft kemi për me kajtë kështur, ja ki në familje di konket, ja ki i këta. Në tematika dhimsh me kena të njëtën populli shqiptar. U për cilë komedi, kam qef, kër shumë vinë shpe, kër kam ko, janë dhe komedi djetra, Friends, Everybody Loves Raymond, janë dhe knatësit vogla që e këshyrë me letësi edhe faktikisht edhe filmet edhe qka do, unë e kom qef atë sen që e shikojë në televizion, masi që të përfundon, unë me pas një ndjen shpirtërore ashtu të qetë disponume të knaqshme. Nuk kom qef me këshyrë filma horror, kur të kryet filmin e du të mu frigu me lëshu qeshme, apo më dela të peshka qanë, jasë për të lëgë. Dara me, dhe me pregadi di shka kështu në shpikurjeve? Dhe. Dhe gjitha lojët, në sy tërzume, njën sy një tërzume. Ato e kam se gjatë studimeve, gjatë shkollës të mesme, gjatë ponë o konë qamë, ja, dhe e pashtet, dhe e pashtet, dhe e pashtet, të ne gruja ime kesh me mu se ka po këtë të qitë dhe edhe në pasull, në pasull e një vënd sy, është për për mi, sa hajtë zbukuron pak. Apo të pëlqenë këngëtarët tjerë? Ka, edhe ajo është, para luftës kërë këmë qenë, une ka qenë, krejt kolegët e mi e kanë ditë që një arkive madhë është të une. Se une e kom pas zakon me blitë gjdo audio kaseta tërë ka qenë, me marë si cëllat që delë në shqitë, e kom marë dhe kom dëgju si cëllën kongë që ka ka. Edhe u konë, a është mira, a është keqë. Kër është mira, kom klasifiku në për qatë arkivë timen, kom marë plakën e për podrumi lëshë njerës dhe ato plakët e vogla, incizimet e vjetra viteve, 60-ta e 70-ta, e qëtë shënë në audio kaseta dhe i bëjshë në farë klasifikimi. Unë gjithmonë thëmë këngëtarë që i bojnë këngët vetë, që i zgjedhin këngët vetë, a i mundohet për veti. Edhe atina unë s'muj me gjiku a është mira, a është këtë, saj kër e ka pasë për veti, a i e ka dhonë maksimumin e vetë për mja bo mirë vetës, për sa din a i me bo, ata është diçka tjetër. Kurse në për vende tjera janë producentat ata që ja zgjedhin kongën si pas talentit të këngëtarit, është ai tjetëri stylisti që ja regulon qysh mu vesh, ka mu vesh, tek me mod, edhe atëherë kur ga bohet aty, këta kanë fajt. Po kur e bën ty për veti, ja e bën për veti, ja për kanë. Përdor Facebook, Remi? Po, kam Facebook. Rrinë shumë Facebook? Ja, që shumë sa për shohë këtu dhe për Kosovë që për rritë, se unë telefon se kam Facebook, për shemëll, po. Mirë po është shemëll në shokë i jemi edhe i yti, i madhi Fadil Berisha, fotografi njohëtër në botëror. Ma ka pas thonë një gjë punë e Facebooku të YouTube-it, të kohë e me mirë është ardhë me qëto rjetës sociale, se është kohë kur këngëtari mundet me qenë një loj menageri vetë vetijut. Nëse e bën atë punë pa kur farë dalaverë, që thojnë me blej klikime. YouTube, Facebook t'i e shekuje, sa ta pëlqenë kongën, sa ta nuk ta pëlqenë. Është një tjetër punë që varet kush janë ata që rrinë në Facebook, kush janë ata që s'rrinë. Hala, ende kena një shtres të popullësisë që nuk shkonë në Facebook, po mirë janë klienta që i takonë në përdarës më shamë. Po është një mundësi për këngëtarin me reklamu dhe me promovu produktin e vend. E përmende Fadil Berishën? Po. Njeri u që ka bo për shqiptar. Shumë. Bëshmi hajgare bashku në sinane me te dhe kam meta jo atina bashkë si
një mbres e mirë, se i tash, i tham, Fadili, ti vetëmi shqiptar, që punën për shqiptar dhe ja për shqiptar, pa kur farë nevoje. Sa ti në absolutisht nevojë nuk ka për me bëti diçka për shqiptar, se ka punën me yjet botërore, mirë për Fadili e ka një dëshirë shpirtërore që me i paracit shqiptar para botës mirë, bukur. E ka një rast që ne ka tregu gjatë luftës, a e ka organizu një fundraising, një mramje me do emrat shuar politikës amerikane dhe për ta proklamu popullin shqiptar dhe luftën në Kosovë, që ka ndodhë, për të ndihmu luftën. Mirë po, një kongresmene, një grua të që ka pasaj bashkëpunimet për me organizuat mbledhje, një moment të thirë, thëtë, Fadil, kena problem. Thëtë, qëfar problemi kena, dhe të gjitha këta që piftoj me ardhë aty, po mendojnë që na jena, që shqiptarët janë njerës në gjyrë bëllt, me shamia, që na përngjaj me popullin arab, ma shumë se me popull evropian. Edhe Fadili thëtë, okej, okay, unë dhe të regulloj. Edhe vjen deri të ideja, mi gjithë qifte shqiptare, pej generatave, matë vjetrat e matë rejat. Burë e gru, e i gjena ju, e i fotografan. 16, 18, 15, 14, 30, dhe vjen në momentin mi gjithë dë fëmi, që janë ma bjandë me flokë, me sytë kaltërt apo gjelbët, që mi au bo kontrast aty në, që mendojnë që na duke me ndryshi, edhe lodhët së mundet mi gjithë fëmijët. Të gjitha fotografi të gjendë, edhe u lodhë atë edhe në përshpi, ashtu i lodhë ku mi gjithë ata fëmijë, ta kur pisho fëmijën e mi, e ka një djale në qikë, të vrapune përshpi, kur e këshyri, djale dhe qika, bjënë të dytë, edhe sytë e kalë të rdo, oh, mi e mi, ku kanë ashtu, i fotografon dhe e organizojnë mramin. Shumë është gjë interesante, që shë ka bo Fadili, Allah. A e organizojnë mramin, vinë krejt, a i lëshën modelet shqiptare, bukuroshet me fotografit mlaja në përsal të hecë dhe spotlight veç drita në fotografi. Edhe janë isin njerës me folu. Kush janë këta, që ka pëndodha? Kush janë ta? Në fund një vajzë e vesh në kuqezi me flamurë. Kuqezi del në skenë e qëtë fotografinë e madhe të është fëmive, edhe ajo senatorja thëtë, these are Albanians, këta janë shqiptarët. Ta kërja kanë fillu tjerë, po do këtë si doja jam, a jo si mi gjem, si doja, si nipi, si... Edhe aty është rrutullu pak mendimi kush janë shqiptarët në vërtet. Atë e ka bo Fadil Berishën. E fandrujmë publikisht, madhën Fadil Berishën, është njeri shumë i madhë. E vërtet, ka bo shumë. Po, Remi, këndona në përdarsma, sezonën e verës... Tash mundona me kanë shumë a prezent, këndej se sa në Amerikë, po. Komunë njerëzit që dojnë të kenë Remin edhe grupin e ti në darsme në hengje tyre familjare, komunë të kontaktojnë me Remin, ndoni Facebook, personal të ndin apo? Mu më kanë kontaktu, tashtë kam darsme prej ka 20 korrikut dheri fund gushtit. Zakonisht më kontaktojnë Facebook, unë e kam Remi Jakupi, facebook.com/ që është vizë. Remi Jakupi, mirë pa të e kom veç frendat, 5.000 nuk lejo në ma shumë, kurse kom faqën e fansave, facebook.com/RemiJakupiOfficialPage, mirë pa e kom Ili Reminin, dosë që mujnë edhe përmestina me më kontaktu, kom numër telefonit edhe këtu në Kosovë, është sintetizeristi jam Iliri, mundet më gjithë, ajë si të kërkon, mundet më gjithë kolla. Publikisht po thonë, kush donë në Remin ndarësëm, në kontaktoni në emisionin tonë, dhe pa tjetër, ne jemi kontaktin me Remin. Remi, unë vishë për këshyri orën. Të zgatëm. Të zgatëm orën. Thamë që do t'jene dhe dy klipe, një vetëm shkoj në emisionin tonë, do t'jene dhe klipe dy të mira nga Remi. Po më interesën me ditë, Remi, kone lirë. Qatë kohë që e kitë lirë, edhe pse s'ke pas kohë tani që i në Kosovë, që i një mujë, s'ke pas kohë shumë pak, po na thojmë dzonëm edhe, qatë kohë në lirë shkë shfridzanë? Kohë në lirë, mirë e thënë, Kosovë me dëvërtetë s'kam kohë të lirë. Nana jam e thëtë të di veç një natë rrinë në shpejë, kom nanën 72 vjeqare,
Atë thëtë tim shaj vidi kënë murje, që ke të natën e të nditën, shpese, me të vërtetës është, edhe thëtë vjen, mazën vjen kër e di që jenë Kosovë, si në shpese, kër jenë Amerikë, jenë Amerikë. Mirë për në Amerikë është ku e gjojën e atë qëtësimin maksimal është kër të këthejnë në shpe, i kom, djallin e madhë është 23 vjeqë, Edisoni, po dvoglit i kom Dionin 7 vjeqë edhe Ronën vajzën 4 vjeqë. Kënaqësia me madhe kër këthejmë në shpe, kër në pretë vjollëca, me do votë për zhitë tani pa të gjojnë një spes djekst. Edhe me Dionin e Ronën, kër, a janë fëmiju të për në të me harru të gjitha brengët. Ok, egziston stres që fëmiju nuk është rënë. Daremi, për fund, për shikusit emisionit on Night Show, për adhuruset e Remit, në them se do të tjenë tri klipe bombastike nga Remi, do të pritë ndoni duet me këngëtare në tarmën? Këngët janë pregadit, ne janë idejat përmenen me këngëtare, po endë nuk është bo asni marveshje konkrete që me mujtë me zbulu, se nuk e di qysh përfundon, se ka herë fillon beseda me dikën, del me dikën tjetër, nuk kam, dhe me thonë, këtë moment nuk kam kur farë planit konkret për këngëtare. Për këngëtare, kjo është në punime si për me Afrim Uqicin dhe me Gold E.G. Shpresoj që do të kryim, besoj që videoklipin do të vazhdojmë atëhere kur të vi. Është dhe një videoklip në punim i 4-ti, cili tashtë ka ndodhë me MFM-at, që është Rahman Laloshi Production, MF Production, që është të diqka. Videoklipit jënë, po mundohë mi bo, sa më shumë e milshu një nga një nga se s'po muj me artu që shpesh. Mirë po nga 25, nga 20 korriku deri në fund gushtit, besoj që do të realizojmë edhe klipin me Afrimin e me Goldin. Remi, dy pyetje të fundit. A tu të shpi avionet? Pyetje shumë e mirë. Para që ka ndodhë 7/11, kër e ka ndërzu binakit, unë e kom punu në afërsi aty dhe atë ditë kom pas me hi atje. Edhe kom pas dëshirë shumë të madhe me qenë nga të dritares. Mu shigjetarë horoskopi që e përmene, ne kem qef hapsirë shumë. Unë në ndeti kom qef me shku me në tu, shumë largë edhe u knaqim në atë hapsirën. Në aeroplan nuk knaqisha me qatë hapsirën. Kur ka ndodha ajo, do me thonë shtator, ka ndodha në nëntor arsha për gjirimit e viti 3 këndej, edhe jem ullë në karik, pregadit ashtu dritarën, qelë, mu knaq me pamjen e New Yorkut ku të fillan me flyturu aeroplanin. Sajna nisë, unë e kom pa vetën që u tranova pristërsh. Edhe ashtu vetë, së është e mundur mërë në stu, të bëjë aeroplanin, kom qef, e qelë shakadale, marukëm. Deri në moment që, po thëmë, do shta një vjetë dy, në vërtet erdha e stewardesë, se sa ka arë, që apo do me pithash një viski, një viski është dy, mu qëtësu pak, u qëtësova pak me atë viski dhe mas një kohë, ja kom njës prapë mu këthyjnë ato, dhe tashtë që me të regu prapë në atë nivelin kër kom qef me pa hapsiren, jëm knaqë me atë inxinjering që shë kanë bëhë aeroplanin, që kanë bëhë, që shë lëtërën, që shë ndodha jo me ratë, gjoj figura treve, që shë ndodhin do mimika të do figura që bëhën pe i rave që është e pabesushme, është të mundur të peshet dhe qka ashtu. Baba e më ka dhënë të mirë për kër i kanë rëzu binoket, e këm pas babën vizit para që i kanë rëzu ato, dhe e këm shtinë mrena dhe e këm tregu që shë është e ka është puna që shë është. Edhe ja këm dhënë një kart që dush me pas me ta skenu aty, për me hi atje. Kër u kry këjtë puna binokeve që janë rëzu, a i thëtë, ej, kom diqka për ty, thash, ka? Tha, këtë kartelin që ma ke dhënë. Thash, o, sa mirë që ke rujtë, thash, të shama të ka, jo, tha, këto s'ta japje, tha, këto t'a lo mas dekes, në manet më stu që s'u m'ka lo më baba kur gjo. Remi, pytja e fundit. Qa këshimi e thonë bashkortës tënde? Pritëm në aeroportë edhe më su vanosë, shpesh po vanosë në po vej atje. E dina, ja. Ure, zakonisht i thëmë, hej, pac i fmit, a fmive thuju pac në mamit. Remi, faleminderit shumë që ke gjithë kohë.
ti të djelen do të vazhdosh rrugën për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ekipi i misionit Night Show nga kamermanat i Smithi, Fatlumi dhe unë të rrëjmë rrugën barë për në Amerikë. Besoj që do të shihemi pa me ndonjë projekt të ri në misionin tonë. Faleminderit shumë, ju përshëndes juve, përshëndes pranarin e ekipit zotëri Ziadinin, me bashkëshortën, me mbar familjen, përshëndetje juve, shikues të nderuar, rrini me ekipin TV se mirë keni punë. Falënderojmë. Falënderoj shumë. Falënderoj shumë pra. Shikues të emisionit Night Show në Ziko TV, e falënderojmë shumë pra, unë e thashë i madh, më vërtet është i madh. Remi që ka gjetë kohë të jenë në emisionin tonë, në emisionin Night Show në Ziko TV. Falënderojmë shumë mbështetësit tanë të emisionit, sponsorin tonë General Meteor Club pra në Gjilan. Gjithashtu falënderojmë shumë restorant Natyra All Golem, një restorant shumë i mirë ku mund shkoni ta vizitoni, është mbështetësi emisionit tonë. Gjithashtu Arsikollën, kompaninë e madhe të Arsikollës, Fluidin, e falënderojmë shumë që është mbështetës publikisht të thomë se Remi e ka ngrejë komën zhak dhe është mbështetës i emisionit tonë. Hotel Kristalin që po e bojmë gjirimin, gjithashtu Ujin Dea, falënderojmë shumë. Gjithashtu falënderojmë shumë produksionin muzikor Aida që realizon emisionin tonë Night Show për emisionin Night Show në Ziko TV. Falënderit shumë, shëndet, disponim dhe artim sa më të mirë. Natën e mirë.